dhe ai është këtu. I themi. Ne dimi për kë bëhet fjalë, për të madhin, për të papërsërishmin, ekselentin, më të saktin e të gjithë parashikuesve në rruzullin toksor, bëhet fjalë për Yzgen Dauti. E për ka filluar të bën ta super prezantime këtë fjalë. Ama, Yzgen, edhe ty të shbër faqa show, nuk skuqesh, nuk farë, jo, jo, vetëm të shesh. Si pa më ka i fare. Me qenë se erë në fundi s'na le gjë pa na thënë. Orë mu të regove këshu me shpat. Për shumë tësë një këtë, ja. Do të gjëmë një këtë. Rëndësi ka që qëfar u tha doli. Për avionë? Për një atë. E po si doli. Po që pas ke pas më rëndjaj? Doli. Po që bëgë së? Pra për gjithë ju që nuk e dini, ju s'geni ditë në premë të tha që do të ketë një avari, sa për ketë aeroporteve, disa nga shenja do acarohen, sepse do ketë vonesa, dhe atë ditë që a jeta, pati një blokaut për shkak të një problemit të Microsoft, mos gaboj, e gjithë në shumisën e vendeve, linjat aeroplane, linjat aerore e ndërprenë, qëshë... Mos i besoni po deshe, mos i besoni i zgeni po deshe. Da, i e përra të prezentim mu, nëse e kuptoj. Se ku shëndronë sekreti, kjo nuk thuet, po atë ditë do me thënë, po fillonin të nvinin këshu e-maile nga këto linjat aerore që përdor vetë, edhe... Se janë këto e-mailet formale që kërkojnë falje për vonesa, gjëra, edhe kur nuk u thonë. Ndjes, me ndova se, po thoja, më erdi një e-mail nga këto linja e tajërore, që e ku bartë, të zgjithë sa lek do, edhe në përra shikimi se si do jetë të asot. Mirë do ishte, po, që të bëjmë që nuk e bëjmë emisionin në Amerikë? Me Skype. Po mirë, e provojmë dhe këtë. Se jo. Ka gjë që nuk bëndo t'i zgen Daud, t'i zgen, t'arë. Pa t'i falenderoj shumë, a i prezentimi jo e madhështor duket shumë wow, pas te ku shefi zgeni që është një djali rije dhe thëjnë, se për këtë e thëjnë këtë, po pas te ku fillojnë i dalin gjërat, po të këtë i kokën prapa. Po në kemi një arsye pësi e bëjmë gjithë të hapje, gjithë të fjellim për ty. Pa tjetër, a ju falenderoj shumë. Me zë dhe figur tani temi për një që s'ja vlenë. Përsojnë kesh ardhur me mëndjet mirë. Sot shpresoj... Me energji të mirë. Hajtë mo, energjia vazhdojnë. Ne jemi në kaos mod. Ka është një vazhdi. Që kaos të mishë? Kemi akoma gjurëm. Në kaos të mod? Kaos të mod. Kaos të mod. Kaos të mod. Kaos të mod. Po. Tani... Nuk sigur e the me dialekt. Nuk e di me qëfar do vazhdojmë, do me thënë. Nga fluturimet, tek bankat, nga bankat. Ku me ndonë së do më bring? Kuja thot intuita. Ku do më brim ne? Ku do më bri kaos i radhës? Të pushime. Kjo është qështë, ja. Që e nisi me shenjën e parë. E nisi me shenjën e parë. Me dashë. Kemi pasur në brëm një hënd plot në Britsjap mbi gjitha, që ka sjellur efektet e gjitha shenjat, pa tjetër efektet që duken momentale në stad emocional, por që ka ndikuar në tension dhe në mbikarkes emocionale, thuj se për gjitha shenjat duke nisi të këdashi që e ka pasur problemin në punën dhe karrierën. Dhe hëna plot i ka sjellur vendime drastike në base dashët mbyllin një cikël në karrierë, ose heqin dorë nga një punë ngarkuese dhe stresuese për ta, apo diçka e një cikli që i ka ardhur fundi. Kështu që përpos faktit që kemi mbyllje kapitush në lidhje me punën, pa tjetër do priten gjëra të reja për dashin, evente sociale, ku ata do gjenë projekte dhe do gjenë vete në fushat ndryshme. Është momenti që dashit eksperimentoj me një fush që nuk e ka provuar më parë, dhe të shoj që në atë fush do ketë sukses. Dhe kjo do jetë the main theme, pra kryesoria për dashin. Përsa e përket pastaj lidhjeve, dashuris, një farë të rënditje në martes, apo në një lidhje shumë serioze, mund të këtë ardhur për dashin në këto periudhë. Nuk e di fix nëse është rënditje nga ana e partnerit, apo vetë dashi ka dashur të i rëndis pa kujrat, por në një lidhje afatgjatë që dashit kanë pasur, po fillojnë të rimendojnë për herë të dy gjërat. Po, që që? Si dhjetë. Po, pëthem se këj efekti e në splot do japi, i ka dhenë atë nga kesëm, po do shpëtojnë nga kjo gjë, do të shlirojnë. E po, mirë. Kalojmë të këdemi. Këdemi? Se e përket demit, le themi që nuk kanë qënë shumë të në energjin maksimale të punës si që demi është për herë. Hëna plot i kanë dikuar duke e prishur disa plane takimesh apo ullëtimesh. Dhe dhe demët mund të kënë qenë një ndërshenjat ku aji problemi ullëthimeve i ka prekur, qofte dhe problemi bankar mund të këtë ardhur diri diku, qofte dhe nga tresa financiare, pritet të ndodhin një farë forme, por tani e mbrapa, pasi t'i kalojnë pak të gjurëmët e këti problemi, demët do fillojnë të fitojnë shumë dhe do ishfashin projekte të papritura me fitimet të mdha.
Po ashtu do kemi edhe një rregullim në pjesën e marrëdhënieve, do përmirësohet intimiteti, do përmirësohen komunikimi në çift dhe do zgjedhin të bëjnë paqe me gjëra që kanë qenë duke konfliktuar deri më tani. Çfarë është një shenjë favorizuar që po na sjell këtë kaosin e madh janë binjakët, sepse për posë Jupiteri. Është favorizuar dhe kaos. Po aty e gjen, do të thënë ka disa shenja që favorizohen nga kaosi. Pra, aty ku gjithë bota është në kaos, dikush mbase është duke përfituar. Përveç Jupiterit që është planet zhvillimi, ka hyrë dhe Marsi në binjak. Po. Dhe Marsi është pikërisht ai planeti i agresionit, i luftës, i të qenurit i drejtë për drejtë dhe direkt me gjërat, i të ardhurit me shpatë në dorë. Kështu që në farë forme, kaos modi fillon nga Marsi në binjak, sepse ajo që do ngatrohen tani më shumë si do jenë punët. Pra puna, projektet, nga tresa me agendën, nga tresa me rutinën, duhet kënë kujdes nga makinat, aksidentet, këto gjërat kështu. Do më thënë, mund tjenë deri diku të 12 shenja të prekura nga agjitimet në formë rrugore, por binjaku në vetë vete do marri mundësi të papritura pune, do shpërthejnë mundësi të mira, do ketë punë për të marrë, do ketë projekte, do ketë fitime, çdo gjë të përshëndrohet tek ata tani dhe ka edhe momenti që të gjejnë punën që duan më në fund, sepse kanë qenë edhe ata në pikpyetjet e veta se çfarë rrugë duhet ndjekin. Ndërsa për sa i përket dashurisë, fillon merr një vrrull të papritur, por më shumë ti ana seksuale, jo fiks ana e një marrëdhënie afatgjatë. E, ajo pjesë, më thënë, ana e tyre ma aventuriere del në pa edhe, jo se do meren me persona të ria, po me këti dali para, por me ato persona që po meren, do zjedhin të ta sjellin lidhje në një vrull aventuriere, se sa duke ndarë gjërat serioze, apo duke sjaruar gjëra që në base nuk ja vlen më të sjarohen. Po për ju gaforet? Kalim të gaforet dhe sot mbaron sezoni i gaforeve, kështu që hymë në sezonin e Luanit. Kemi hymë apo nesër? Jo, hymë sot. Hymë sot të kalojnë edhe ca orë, do me thënë, kalojnë në gradat e parat Luanit. Dhe përsa i përket gaforeve, ky sezoni tyre ka qenë pak frustrues, vëmëndja ka qenë dhe ridikue panevojshme. Okej, kanë marrë dhurata, kanë marrë vëmëndje, kanë marrë thirje, ftesa, por ka ardhë momenti që të jenë akoma më shumë në qendrë të vëmëndjes dhe të fitojnë para. Kështu që sezoni Luanit i favorizon gaforet në aspektin financiar. Por pjesa e punës i lë gaforet në dembelizm, sepse Marsi në binjak i nxjerr gaforet në përpasken dhe i bën që të jenë pak më të qetë, më dembel, pra nuk do duan shumë të punojnë, më shumë do e kënë të nevojshme të pushojnë. Dhe do i favorizoj vetë situata që ata të pushojnë dhe të marrin pushim. Bravo, Izdi. E, po, ja, i erdhëm kësaj dite. Në erdhë dhe kjo ditë. Kjo ditë, do me thënë, pak periudhë Marsi. Marsi si planet, flasë, jo si muaj. Kalojmë tek Luanët, më në fund erdhi sezoni i tyre, ku ka më mirë se sa dielli që drejton Luanin të jetë pikërisht në Luan, dhe të karikohet në shenjën e ti, një periudhë shumë frytëdhënëse përveç Luanit, po për gjitha shenjat do fillojnë të shohin atë dritë në fund të tunelit, sepse dielli në Luan sjell vëmendje, sjell lajme të mira, sjell optimizëm për ata që kanë qenë duke pasur periudhë pak depresive, mbi mendime, ankth apo stres, vjen momenti i përgjigjeve dhe momenti i kompletimit të gjërave. Ndërkohë vetë Luani do mbingarkohet me vëmendje, do vinë ditëlindje, do marrin dhurata, dhurata mbase shumë luksoze, mbase ëndra që bën realitet, realizohen projekte që kanë qenë në pritje dhe pse jo, Luanët që mbase janë në botë showbizin, muzikë, mund të sjellin projekte shumë boom në një farë forme. Dhe duke pasur dhe Venus në shenjën e tyre, dashuria vjen dhe përmirësohet për ta, kështu që ka ardhur momenti shyqyr që të shohin dhe pak dritë në dashuri, sepse nga janari deri më tani Luani ka qenë në vuajtje e sipër. Dhe nuk ka qenë në periudha më e mirë e tyre. Pa. Po të aspektit dashurisë, vjen akoma që të gjendet në vendin e punës, siç ke thënë disa herë, apo ka ndryshuar kurs? Tani vazhdon të gjendet kudo, jo vetëm në vendin e punës. Po ideja është që Luanët që janë të interesuar do i hapin sy dhe do e vëren këtë gjë, por Luanët që në pasë kanë mbetur akoma tek mbyllja në kafaz, mund të mos e vënë re dukshëm që dashuria mund të jetë vërdall. Po, okay. Është pak e vështirë për Luanin këtë periudhë, për ta
për të zgjedhur apo për të selektuar. Po për Virgjëreshën është pak e vështirë. Për Virgjëreshën nuk është e vështirë, se një pjesë e mirë Virgjëreshave e kanë gjetur dhe me atë person po merren, dhe janë në rrugë të mirë për sa i përket termave afatgjatë, seriozitetit, lidhjet pastër patjetër. Por Virgjëreshat që nuk e kanë gjetur janë gati për të përjetuar disa flutra të reja në stomak. Në një farë forme, po se do jenë sinjale të duhura nga personi, se do jenë thjesht sinjale momentale, kjo gjë do shihet me kohën, po njohjet e reja do vinë tani në këtë periudhë për Virgjëreshën. Pastaj pjesa tjetër është prapasken, sepse Luani po ashtu i nxjerr Virgjëreshat në një resting mode, pra që të qetësohen, të shplodhen, të marrin pushime. Duhet të kenë kujdes shumë Virgjëreshat nga këto biletat sërish, sepse gushti e katër retrogradën akoma. Kështu që Virgjëresh, Luan, priren drejt keshkuptimeve, drejt problemeve me oraret, me biletat, mund nga trojnë diçka, për një gërm mund të bëhet nami, kështu që duhet jenë dy shenjat për vigilente, sidomos për gjatë gushtit. Po s'ke mos e ke vënë gjatë gjopë këtyre linjeve ajrore ti? Se si shumë po juron nga këto. Shiko, linjat ajrore janë aq të këqija sa as nuk të rimbursojnë, jo mo t'i vënë gjobën, po të kisha mundësi t'i veja gjobë, pa tjetër që do i veja linjave ajrore. Dhe thoni, ja, muajin e sotëm dua kaq para ndryshe blokaut, e bëra para shikimi, fola me hëna, me yje, me kafe. Ose mund të kemë folur me atë IT-n që punon të tek software-i që e bërja të gabimin, ku i dje? Mund të kishë bërë një para shikim t'i ati, i ke thënë, nuk dua pages, por dua që të më bësh këtë gjë. Po jo, mësë unë s'kam leverdi, ma dje mua më përshë punë për vete ajo gjëja që ndodhi, parësi se nuk isha unë që filtruroja, ishin të tjerë persona. Ideja është që nuk dua t'i mshoja as pak pjesës problemit që unë gjeta herën e kaluar, që ishte linja ajrore dhe më pas vjoj me bankat edhe gjërat tila. Unë mendoj që jo të gjdo gjë bëhet pashkak, përveç planetve ka dhe dorë njeriu në disa aspekte. Pa tjetër që në një periudh me përshëndrim në binjak, kaoset janë kaose elektronike ose kaose virtuale. Dhe në binjak preket gjithmonë teknologjia, preket makina, preket komunikimi dhe preken pikërisht këto IT-t. Sepse binjaku është shenja teknologjisë dhe shumica binjekërve janë IT. Kështu që ai personi mund të ketë qenë dhe binjak, nuk i diet. Si diet. Dhe në këtë periudhë përqendrimi të tillë binjak plus me Merkur retrograd në Virgjëresh, që pastaj kthehet në Luan, çfarë të presim më shumë? Më mirë ti themi dhe ti paraprim gjitha shenjat që kesh kuptime do ketë, zënka do ketë, Virgjëresha do ketë dhe ndarje momentale, me që ishim tek Virgjëresha, do ketë dhe kesh kuptime për një fjalë goje, por që do rikthehet. Po, jo vetëm Virgjëresha, po nami do bëhet, si duket unë kush do jenë full me parashikime, sepse të gjithë do ndahen dhe do pajtohen të nesërmen. Pra është momentale, është për t'u kaluar, është hesa për t'u hequr nga gjithë ne. Le ta marrim me pozitivitet dhe optimizëm dhe bëhemi gati për kaos modin që mund të favorizoj disa nga shenjat siç mund të jetë binjaku, Virgjëresha, mbas edhe negaforet. Kalojmë tani tek peshoret. Peshoret janë shenjat që do planifikojnë udhëtime, por udhëtimet e peshores nuk do kenë dhash probleme. Peshoret do arrin të dalin në ban, qoftë me udhëtime rrugore, qoftë me udhëtime ajrore, sepse këto udhëtime vijnë nga puna, por nëse nuk vijnë nga puna, do vinë në çift, do vinë në formë shoqërore, mund të vinë për shkak të aventurave dhe aty të gjejnë dashurinë. Për peshoret që janë single, për peshoret që janë të martuar, unë shoh një problem serioz, që është fakti që disa peshore e kanë martesën drejt fundit dhe kanë nisur flirtet me palë të treta. Këtu do me thënë kemi diçka që peshoret besi se e kanë vuajtur për vite, ose po fillojnë të vuajnë tani. Për ata që mund t'jenë drejt divorcit, unë mendoj që ka arë momentit të marrin vendimin dhe të largohen dhe të fitojnë lirinë e munguar. Gjithmonë flitet për martesa që shihet se nuk ja vlejnë më. Por për ata peshore që kanë martesa të shëndetshme, pa tjetër do shiojnë vetëm pushime në këtë verë, fitime të mëdha, leku do qarkulloj, ashtu si do dhja, ashtu dhe do iki, por nuk do mbeten kur me gjepat bosh. Kë ka rëndësi? Tani nuk dua ti trëm peshoret, por besoj që ata që e kanë një marrëdhënie të tillë që janë në prag divorci, pra e kuptojnë. Në prag divorci besoj e din vet, nuk kanë nevojë që të kontestojnë apo të kundërshtojnë në këtë mes. Po. Kalojmë tek akrepat. Çfarë thuat? Sa i përket akrepave, kjo hëna plot mbërritjapi ka ndikuar pak në komunikim, mund të ndihem pak të mbyllur dhe introvert për të shprehur dhe le të themi që janë në botën e tyre.
Po ashtu edhe ajo ndikimi i Plutonit që i ka sjellur pak tronditje në vendbanim, familje që unë e thashë herën e kaluar dhe akrepat mendoj se janë gati për të kputur me thik një kapitull dhe për ta ndërprer vetë për të shkuar në një drejtim tjetër, ndrim pune, ndrim vendbanimi, ndrim shtëpie, domethënë çfarë do gjëje që lidhet me atë shkëputjen nga e kaluara. Dhe gjë që do i bëjë mirë dhe duhet nisin patjetër një cikël më të shëndetshëm për veten e tyre. Për sa i përket akrepave në marrëdhënie, kemi dhe vendime drastike për bashkëtesë dhe martesë dhe kjo gjë është pozitive për ta sepse edhe ajo do jetë një farë ndihme për të hequr dorë nga e kaluara. Po. Kalojmë tek shigjetarët. Për sa i përket shigjetarëve, qershori dhe korriku nuk kanë qenë fare të favorshëm për ta. Tani nga gushti fillon dhe favorizohet shigjetari, duke pasur më shumë fitime, duke u shlodhur nga puna, duke gjetur rehati në punë. Përjashtojmë retrogradën që është për të 12 shenjat, shigjetari favorizohet në marrëdhëniet në çift, por po ashtu edhe në fitime, pra do ketë para, do rriten të ardhurat, do ketë mundësi ta bëjë një blerje që mbasi deri tani nuk ka rritur ta blejë. Do ketë mundësi të vlerësohet në punë, ose qoftë edhe të bëjë udhëtimin që ka pritur për muajin gusht. Kalojmë tek britësjapët, ju për ne të nuk u ndjet aq sa në qershor, ju britësjapët hëna plot në shenjën tuaj solli realisht një situatë kaotike dhe depresive. Tek gjitha shenjat, kësaj here ishte hera dytë dhe besoj se ishit gati për të marrë vendime të qarta se çfarë doni të bëni me jetën. Mendoj që britësjapët tashmë do vazhdojnë rutinën, punën, përmirësimin, punë të reja, shoh që disa britësjap janë në kriz për gjetur një punë dhe ka ardhur momenti ta gjejnë, dhe shoh që disa britësjap po ashtu kanë mbyllur kapitullin me persona të vjetër, gjë që nuk duhet të rikthehen më, por dashuritë e reja do vinë për ta. Ndaj duhet të jenë të qetë dhe të kthjellët, mjafton të heqin nga kesën emocionale. Rëndësi ka të paktën që kjo hëna e tretë, e dytë, plot. E plot, në sakt që rasti sërish, në britësjap nuk do na ndikoj kaq. Nuk jeni pak më mirë të muaj. Dhe duhet të grumbulloni ca financa, kjo është e rëndësishme. Ja se ndihmon ujori, kam përshtypjen. Ujori ndihmon veten se kështu të tjerët nuk i ndihmon. Ujori ka sukses, po është dhe pak rënac. Jo, ujori ndan me personat që don, patjetër nuk janë shumë kërnac, vetëm nëse ja ke kështu me hile, aty ta bën kastile. Me gjitha të, për ujorin, kemi periudh realisht që është e sukseshme. Unë shoh vetëm oferta për ujorin, vetëm gjëra që vinë nga qielli për ujorin, do thonjë se ku kam bërritur gjithë kjo begati, vetëm se planet afatgjata kthehen mbrapsht në gusht, sepse dhe retrograda do indikoj, që nuk mund themi që do jenë 100% në performancët më të mirë, sidomos kur retrograda të kapi luanin, aty ujori do preket në qift. Daj, unë shoh që ujori do preket nga dramat, do kenë debate në qivë, do kenë gjëra momentale, por pas një debati mund të vijoj një natë shumë bukur romantike. Ndaj, letë themi që kjo verë është një lloj filmi për ujorin, dhe filme me trashë të gjatë. Spanjol, amerikan. Me trashë të gjatë apo të shkurtër, nuk e di sa mund ta kenë rezistencën, por rëndësi ka që një lloj filmi do jetë aty brenda. Spanjol, mendoj, nga këta që nominojnë për Oscar. Bollywood. Shiko, nëse partnerët ujorëve bëjnë drama të vlefshme, janë për Hollywood, po nëse bëjnë drama që nuk e hamë njëri, janë për Bollywood, pra drama indiane. Nga to që një person vret 500 veta. Po, ose që mbyten me një perde aty. 36 gradë. Ose hidhet nga balkoni dhe a i shkon dhe shpëton, etjere. A njëherë, ku shkuam tani tek peshqit? Tani, le të ta përfundoj dhe ta respektoj ujorin si që duhet, mos shqetësohen për asgjë, sepse përsa ko ujorët do kenë lek, gjë që tjetër është e zgjithshme. Na respekto dhe në peshqit tani. Tani, për të respektuar ju peshqit, në radhë parë, peshqit kanë marrë sulme nga palë të papritura dhe parë syje, qofë në punë, në fis, në familje, kushëri, nuk e di nga mbin këto hasma për peshqit që janë të padëshiruar në jetën e tyre. Ka ardhur momenti që ju t'i mbysni gjarpërinjt dhe demonët në jetën tuaj dhe të bëni të fort dhe të kryoni gjëra me bazament të fort të rëndësishëm, qoftë ato situatat e blerjes shtëpisë që unë kam thënë, qoftë biznesi, qoftë larja e kredive, përforcimi financiar, çdo gjë vjen fuqishëm për peshqit,
ka ardhë momenti i tyre për të qenë sa më dinamik. Patjetër, këtu ka stres, por ka dhe forcë. Në dashuri e kanë bështjellë mirë partnerin apo partnerin dhe nuk kanë gati aluajnë, kështu që mos qetësohen fare peshit për këtë pjesë. Bien, okay. Tani kemi dhe gushtin pak. Përveç se kemi gushtin, un gushtin e përmenda me këtë retrogradë nuk e di domethënë. Them më mirë mos bëjmë asnjë plan. E di çfarë është e bukur ngusht që të shkojmë aty ku t'na çojnë këmbët apo ku t'na çojë timoni apo ku t'na çojnë fluturime, domethënë çfarë është spontane është e suksesshme. Por çfarë është e planifikuar shkon mbrapsht. Që mos bëni plane për gushtin njerëz dhe pushimet. Pare. Ku t'ju çojnë këmbët? Mos rezervoni asgjë. Asgjë. Last minute për çdo gjë. Po, minutë fundit, sepse do jetë last më mirë këtu aty. Low cost. Gjithë me radhë. Ku të jetë? Risku të bëni çfarë del, del në vende të ndryshme, ndonjëherë kur je spontan edhe në dorë Zotit, të del risku më i madh se sa e ke planifikuar. Saktë, vërtet është. Që Zgenë, të falenderojmë shumë. Faleminderit shumë Zgenë, që ishe pjesë e jonës. Patjetër, ju falenderoj gjithashtu. Presim sërish, edhe sot ju se ishim dhe ishim mirë, se duket ndikon kjo hëna. Unë po ju a bëj pak shu si me... Po e zbute pak sot. E, me jam po jo unë, me jam po jo ngrej, do me thonë kush më ka ngju sot se ka marrë vesh fare se qa do bëj me jetën. Fjeshtë e di që ka një trazirë të vogël për parë. Kush do kaloj? Zgeni ka thënë që do kaloj. Pa tjetër që po, çdo gjë kalon, sidomos në prezencën tonë, sepse jemi këtu çdo herë për t'ja asistuar, për t'ja dhënë. Duam që nga e hëna të vijë mërkurë, që të kemi prapë ju në studio. Pa tjetër. Dhe ne do të përshëndesim një këngë. Ju falenderoj shumë. Ju kemi këngë, përshëndesim dhe Zgenin, dhe rikthehemi sërish në studio.